want to pause for 8 minutes and 46 seconds. Aktivisti të drejtave civile, Reverendi Al Sharpton, i kërkoi turmës në një ceremoni për kujtimore për George Floydin, të imagjinonte se si duhet të ishte ndjerë ai. Në video, Floyd shfaqet në pranga me fytyrën për tokë dhe një oficer me gjuri në qafën e tij për mbi 8 minuta. As you go through these long 8 minutes, ndërsa numëroni 8 minuta, mendoni se çfarë përjetonte George, shtrirë në tokë për 8 minuta duke u lutur për jetën e tij, sikur po bënte rrëfimin e vdekjes së tij. Kjo nuk mund të vazhdoj më. Qindra të tjerë u mblodhën para kishës së Universitetit Verior Qendror të Minneapolisit, ku mbajt shërbesa. Ishte e para mes tre ceremonive që mbahen në tre qytetet ku Floyd lindi, u rrit dhe vdiq. Jashtë Shteteve të Bashkuara, mbi 1000 vet u mblodhën në Barcelonë për të shfaqur solidaritetin. Njerëzit ndezën qirinj dhe mbanin parrulla. I'm hopeful that people are standing up now and they said enough is enough. Shpresoj që njerëzit të ngrihen dhe të thonë nuk vazhdohet kështu dhe të dalin nëpër rrugë. Po të shohësh historinë, njerëzit vërtet sollën ndryshim, dolën në rrugë, protestuan, rrëzuan hudhëheqës nga pushteti. Dhe ne populli mund t'ua heqim njerëzve pushtetin që u kemi dhënë. Duhet vetëm të ngrem zërin. Edhe në qytetin e Meksikos, qindra dolën për të shprehur nderimet e tyre. Duhet t'u themi njerëzve se jeta afrikano-amerikanëve është e vlefshme. Organizatorët lexuan emrat e afrikano-amerikanëve të tjerë që ashtu si George Floyd vdiqën pas incidenteve me policinë, ndërsa pjesëmarrësit u ulën në gjunjë në heshtje me qirinj në duar.